Të nderuar shikues mirëmbrëma. Mirë se erdhët në emisionin tonë të përjavshëm të Night Nestar Plus. Pikërisht ashtu siç është dhënë edhe në spotet tona, ky emision fokusohet tek situata përmbytjeve në zonën e Shkodrës. Padyshim, java që kaloi ka pasur kryefjalë të ditës, situatën e krijuar kryesisht në zonat e Nën Shkodrës, ku qindra hektar tokë janë përmbytur, dhjetra shtëpi janë izoluar nga uji dhe situata është paraqitur mjaft problematike. Edhe pse kemi disa ditë që rreshtet kanë pushuar, situata vazhdon të jetë po kaq problematike dhe ne sonte kemi një panel të ftuarish, profesor doktor Mahir Hotin, specialist i gjeografisë edhe i mjedisit. I nderuar profesor, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Në nënkryetarin e Këshillit të Qarkut të Shkodrës, zotin Magjit Cungu, padyshim një prej ekspertëve më të mirë në fushën e pushtetit lokal, por që përvoja e tij shumë vjeçare ka bërë që të përballet disa herë me menaxhimin dhe administrimin e situatave të përmbytjeve në zonën e Shkodrës. Zoti Cungu, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tonë. Mirëmbrëma, mirë se gjithë. Si dhe administratorin e njësisë së Daqit, zotin Gjevalin Daragjati, i cili pikërisht në këtë periudhë ka edhe një prej zonave më problematike. Zoti Daragjati, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se gjithë. Do të filloja pikërisht me ju, duke qenë se vini prej dhe administroni një prej zonave e cila ende sot ndodhet në pushtetin e ujit. Si paraqitet situata pikërisht ditën e sotme? Faleminderit për ftesën. Situata paraqitet optimale për çështjen e banesave, sepse në këtë moment që flasim nuk ka përmbytje të banesave, por nuk paraqitet hyç optimale për çështjen e tokës bujësore. Në këtë moment që flasim në njësi ndaj ka 250 hektar tokë mbulume nga ujë, në njësin ana malit ka 700 hektar, në Bërdic deri para pak ditëve ka pas 100 hektar tokë bujësore, në njësin Guritzi ka pas 300 hektar. Kjo është panorama e Nën Shkodrës, më mirë të themi. Një nër problemet kryesore është se nuk është çështja se po përmytjet janë bërë atë shpeshta dhe mbrenda një sezoni vjesht pranverë mund të përmytjen dhe edhe 4 herë mbrenda një sezoni që ka ban jashtëzakonishtir kalimin e këtyre situata. Mirë, zoti Daragjati, do të kthehemi edhe kësaj çështje në lidhje me ripërsëritjen, pra sepse kemi një situatë prej gati 7 vitesh që një situatë e tillë përsëritet. A kemi pasur situata po i quajmë kritike gjatë kësaj jave kur janë rrezikuar dukshëm edhe jetët e banorëve? Kam fjalën prej fillimit të rreshtjeve, pra zakonisht prej datës 6 nëntor që ka qenë edhe jetët e banorëve, nuk mund të themi se janë rrezikuar, por janë rrezikuar banesa në fshatin Daragjat. Janë dikun 180 shtëpi banimi, të cilët janë rrezikuar për shkak të edhe çamjes së argjinaturës në dy segmente kryesore, dhe në fshatin Pëntar, të cilët janë kurora është ulur për shkak se mos ndërhyer për një periudhë gjatë kohore dhe kanë rrezikuar. Pa diskutim edhe ana malit që sot në këtë moment që flasim Oboti ka 700 hektar në kimin e ujit dhe banesat janë të rrethuar nga uji. Zoti Cungu, duke qenë se ju pavarësisht se Këshilli i Qarkut është një institucion që deri diku nuk i ka drejt për drejt në varësi këto, po cilat do të gjikoni si zonat më problematike në gjithë qarkun? Po të flasim për përmytjet, si që është rasti aktual, kuptohet që zonat më të prekura edhe më të riskuara janë zonat fushore, zonat depresive, të cilat shtrihen afër detit, dhe më aty ku toka është në nivelin më të ultë. Si shta edhe Zoti Gjevalin, janë zona Dajqit, zona e Ansmalit, me do thoi ato fshatat të cilat përmyten si më të parë që është Oboti, pasaj vinë zona e Kuqit, e cilja ka dhe ndikimin e lumit Kirë, pra zonat cilat kanë, jo vetëm për arsynë se janë zonat depresive, por edhe zonat që të gjindhen afer lumeve
të fuqishëm, siç është lumi I Kirë në rastin konkret. Pastaj është gjeografia që fillon të përhapet, domethënë edhe ndikimi I ujit në fshatrat Trush, Bërdic, deri në Velipoj, që është edhe ajo rrezikueshme, por për arsye të arzinaturave atje që ne I kemi domethënë të paprekuna, aty është situata është nën kontroll dhe hepërhes domethënë deri shpresojmë që mos kemi zhvillime të tjera gjatë I vitit. Aty domosdoshmë situata është ende pa u ndiku nga uji. Unë do thoja që janë marrë masa në vite në drejtim të përmirësimit të sistemeve mbrojtëse, qoftë arzinaturave, qoftë edhe në pastrimin e kanaleve kulluese, të cilët evadojnë ujin në drejtim të detit. Po, megjithatë profesor Hoti sot duke dëgjuar dhe ministrin e bujqësisë I cili kërkonte që përgjithsisht I gjithë fondi për projekt buxhetin e 2017-s të përqendrohej tek marrja e masave për përmbyllje thonte që diçka e tillë është duke ardhur si ose e justifikonte si rezultat I ndryshimeve klimatike, pra këto përmbytjet e vazhdueshme. Ka shumë të jenë të kenë ndryshuar kushtet klimatike këto vitet e fundit saqë prej vitesh mund themi që dhe ne në media pothuajse gati japim të njëjtat kronika në kuptimin e situatës që përsëritet. Natyrisht, edhe ndryshimet klimatike janë në bazament të gjithë këtyre faktorëve atmosferik që janë shumë prezent, por të përdorish e të përmendish vazhdimisht ndryshimet klimatike nuk janë as të dukshme nga njëri vit në tjetrin, ndryshimet. Përmytjet në Shkodër, zonën e ulë Shkodër, janë bërë ciklike tani mo. Po thuise për çdo vit. 2010, 2011, 2012, 2013, apo ati jugu më atë e për prapës tani 2015, 2016, përsëri me problemin e përmytjeve. Njësi bujqësis në shë ka drejtë, bile unë pash në titra që ka kërku 7 miliard lek shtesë shqiptare. Dhe që të gëzon fakti që ka një shqetësim, ka një kështu, po të jetë puna për shqetësime, po të jetë puna për historikë, mund të bëhen historikë të pa fund për përmytjet në zonën e ullë Shkodrës, mund të bëhen që ofse bëhet fjallë për një liber rrëth 200 faqe, rrëth 180 mund të mushen me historikun, se qëfar ka në, disa faqe për propozim masash, nërsa ka mund si një faqe për nërhyrjet që janë bërë. Pra ka një disproporcion, ka një nërshim tjash zakoshim I disë asaj që thuhet me ate që I bëhet edhe investohet. Vetë fakti që Zoti Magjit përmeni me të drejtë, pra I sa ka pas forcë, qarku ose bashkia, janë bërë disa nërhyrje në përmjërsim. Kërkon nuk flitet për nërtim me arginatura shtreja. Në mas këtyne rriseve që po paraciten dhe shumë shqetësuese apo në zonën tonë. Kështu që është ajo që thonë ju për ndryshimet klimatike, por janë edhe tërësia e menaxhimeve. Tërësia e menaxhimeve. Përmytjet kanë hisën e vetë, sepse përmytjet nuk ndodhin verë, as nuk diskutohet që janë kushti klimatik, as më tepër që ndryshimet klimatike për ju edhe nështë edhe pak edhe për dëgjusit, ka vlerë theksohet që janë shtuar ndryshimet klimatike me përqindjen e asaj se qëfar sjell njerëzimi, por nërhyrjet e njerëzve në tonë botën, faktori që ne e quim antropogen, por, po atjetër, janë edhe menaxhimi, edhe mungesa e menaxhimi. Se sa është përqindja, kjo vlen për të diskutu, dhe nuk është njësoj për gjitha hapsirat, përshka nuk është rreziku i të zamë kuksit apo i dibër se këshu, sa rreziku I Shkodrës. Në një kohë që atje borojnë ujrat. Ne na vjen e keqja nga zonat malore, me tërësinë e efekteve të vetat të cilat pastaj I jep këtu në përfundim në zonën e ngropin e Shkodrës. Dhe unë gjykoj se nuk është pa me vëmendjen e duhur
problemet e sistemimit të zonës ullë Shkodrës që me afton të themi, sepse shumë gjana I faturohen kësaj periudhë tranzicionit, me cilët unë jam dakord për shumë nërhyrje, për shumë dhe prime negative tjera në rrë, por derit më mdhetën vetëm 50% e sistemimit të zonës e ullë të Shkodrës në pikpamje hidrike është zgjidhë. Derit më mdhetën vetëm 50%. Pra, edhe atëherë, dhe sidomos tashi, nuk është parë me vëmendje gatishmëria me rastat preventivuese për arsye se në shqiptarët, ndoshta edhe në aspekte tjera, merreni me faktin kur ndodh. Dhe nuk bëjmë një profilaksi, nuk bëjmë një paraprirje të situatave të pritshme që mund të kthehen edhe në emergjente siç është situata tani. Kam përshtypjen se zona Shkodrës është problematike edhe për sa I takon situatës së shkarkimeve vazhdueshme që hidrocentralet mbi Drin, se dhe një lloj mënyre të shtojnë atë kërcënimin e përmbytjeve. Madje kam parasysh gjatë këtyre ditëve, pavarësisht se rreshtet kanë pushuar, duket se në zonën e Obotit dhe Moriçanit uji nuk ka rënë as pak, zoti Darraxhati. Këto dy ditë niveli I ujit ka pas një rënje shumë të lehtë, dikun te 10-15 cm, sepse ka një ndikim e para disa ditëve është kënë shpëtimtar liçeni I Shkodrës nga vërshimi ose nga hapja e digave të hidrocentraleve. Në këtë rast bashkohet liçeni është ngritur jashtëzakonisht dhe bashkohet bashkë me prurjet që sjellin nga kaskada Drinit dhe marrin nivelin jashtëzakonisht ngritur. Për dy ditë, megjithë kohën e mirë që na favorizon, dikon të 15 cm, ka rënë niveli ujit, por përveç zonës e Moriçanit dhe Tobotit, është edhe pjesa e Shirgjit ose orrelat e Shirgjit, që është një zonë ekspansionit, kur buna nuk arrin të përpinë ma shumë se 2200 m3 në sekund, një pjesë e saj del në orrelat e Shirgjit, e cila shkon një segment tjetër dhe evadon ujin. A mund të flasim për një lloj inventarit në lidhje me se dhe në dëmin, apo është shumë e parakoshme, diçka e tjilë? Ndami në bëjësi janë jashtë zakonisht ma, sepse mrena të thashe dhe më përpara, mrena një sezonit, të I përmytet toka bëjësore, 4 herë ka dame kolosale, kjoftë banorit, po kjoftë edhe njësive administrativa apo të bashkisë Shkodër, sepse një nërtarë në të kryesore të njësive administrativa është taksa tokës bëjësore. Po I ikë boniteti tokës, nuk po ka ma pëllu shmërinë si kur ka pasë në vite ma për para, po e varfë nën token, bashkia Shkodrës nuk mundet që të taksoj me nivelin që duhet të taksoj dhe të taksojt me një qmim relativisht shumë matë ullë, që ka bënd që të hupin edhe disat ardhan, një nërë të ardhan të kryesore që I siguran njësit administrative, për ndërhyrë kjo për pasrimin e kanale, kjo për ndërhyrë e tjera. Zoti Cuma, a mund të flasim që ekziston një lloj një strategji për sa I takon zgjidhjes së situatës po quajmë hidrike në zonën e Shkodrës. Natyrisht, si tha edhe profesor Hoti, këtu janë bërë mjaft strategji, janë bërë mjaft plane veprimit. Natyrisht, janë edhe disa që kanë vështirësi në realizimin e tyre. Kanë dhënë kontribut shumë edhe organizata të huaja, fondacionit huaj, ekspert cilët kanë ardhë të interesum për të nëndimu, për të ba skenart nëryshëm, për të pregatit për skenart nëryshëm të këtyre rreziqeve. Do thoja që një pjesë e tyre, ato që përmenda për para, përmirësimi I sistemit të mbrojtjes, kryesisht të arzinaturave, këto arrit në vitet 2010-2012, u arrit që të përfarsuashin sidomos arzinatura nga Dorazgjati deri në Pentar. Gjithashtu edhe segmente, si thush, të ndryshme, pra janë forsuar, janë bërë me një standard të qëndrueshëm. Gjithashtu është punu shumë edhe për menaxhimin, dhe më hanë gjatë kohës e këtyre, gjatë situatave të këtyre duke përmirësu sistemet e sinjalizimit, sistemet e njoftimit në kohë,
Janë projekte të ndryshme, për shembull përmendni një të asistuar apo të mbështetur nga Gizi, nga Bashkëpunimi Teknik Gjerman, për ndërtimin e stacioneve që njoftojnë nivelet dhe njoftojnë domethënë pushtetin vendor që të marrin masa në kohë, qoftë pushtetin vendor, qoftë edhe sistemin e shfrytëzimit të hidroshëndaleve të kaskadës. Është një organizëm që merret me këtë punë, është komisioni, këshilli i apo komisioni i menaxhimit të fuqive të Lumit Drin. Pra, gjithë këto kanë sjell, si thush, një përmirësim në menaxhimin e këtyre situatave. Natyrisht mbetet punë shumë për të bërë. Pasi do thoje që zona Shkodrës ka një karakteristikë shumë të veçantë në krahasim me zona tjera. U përmend përpara këtu edhe zonat si Kuksi etj. Etj. Por do thojmë si në Shkodër, në zonën e Shkodrës, shkarkojnë ujëra të një zone prej rrëth 10 km katorë. Më falë, 10.000 km katorë. Pra është gjithë kjo tërsi ujore që shkarkon në lumin buna. Qoftë duke fillu nga Pogradeci, nga Prespopile, nga Macedonia, nga Kosova, si dhe nga Mali Zi, dhe gjithë këto ujnat shkarkojnë në lumin buna. Dhe kjo përbën pra një gjithmonë një risk të madh për gjithë këtë zonë, që në raste që agravohet me ardhin e stinës shirave, natyrisht që ka që faqen këto situata të jashtëzakonshme. Në vite, profesor Hoti e përmendi që deri në vitin 90 nuk ka shkryp 50%. Do thoja, mbetet shumë për të bërë, pasi ne kemi edhe gjëra që nuk do të gjykojmë tani se si. Ne kemi edhe probleme që na shfaq para 5 viteve, apo 6 viteve, me depozitimin e ujrave në zonën e Trushit, pra tek arzinatura e me Torovicës, në marë aty ku për cina vjesë se marë uj ka pas rrëdhe naturale, për arsyt që të kohës që janë përftu toka të reja, dhe më hanë janë bërë nëshimit të tila të natyres se kësaj zone, të cilat në raste të veçanta edhe blokojnë ujnë, pra nuk ka zdhënë një zgjidhje përfundimtare qeshjes shkarkimit të këti bazenit mall në drejtim të detit. Ajo që ka pas mundësim më bërë dërit ashti, ka qenë përmirësimi i sistemit mbrojtës të tokëve bujësore. Do theksoje që si rezultat i eksperiencës e kërjume, ka të gjithë menaxhimi është, do thoja, më kualitativ, do thoja. Kjo vjen edhe me përmjërsimin e sistemit ligjor, kuadrit ligjor në vite, me krijimin e komisioneve, me strukturët përgjegjëse, me ndërgjegjësimin e njerëzve që kanë për detyrë që të marrën në raste të emergjencave me menaxhimin e situatave, duke filluar te komisionet në nivel rajonal, siç është komisioni i emergjencave në nivel qarkut, që kryesohet nga prefekti dhe zëvendës kryetari i këtij komisioni është kryetari i qarkut. Pastaj në komisionet që se cila njësi vendore ka për detyrë ligjore që të angrizë dhe të përpunojnë të gjitha këto komisione, përpunojnë edhe planin e masave për situatën, për menaxhimin e situatës. Përveç kuadrit ligjor, zotit Zunga, ka, se thënë, e kam fjalën një platformë se ku mund dërhyet, se zakonisht e mësuar që duhen fonde, po që nëse në një të ardhme qeveria shqiptare mund të siguroj fonde, a ka një plan që mund të dërhyet a mund të ekuilibroj ose mund të vej në një situatë normale këtë sidomos zonën e në Shkodrës që është vazhdimisht e kërcënuar? Natyrisht, ka pas planet tila përveç mbrojtjes, planet për thëllimin e lumit bona, planet për thëllimin e pjesëve tjera alternative si që është kanali Mërtemzës, ku gjatë aty ku përmendi Zotit Rajati, ku
kur ka një ekspansion, dhe më thanë, të aurelet e shirësit. Ujë shkon në drejtim të urës gjëllurit dhe për në kanalin mërtemzës, pasaj dardhët në det. Pra zhida këto janë të parashikuara që hap pasapi që të thelohen, të zjarohen, në mënyrë që të kemi sa më shumë rrjedhje në drejtim të detit. Natyrisht kjo lidhet me investime kapitale, të cilët nuk bëhen për një herësh, dhe shpresojmë që në të ardhmen do bëhet hapasavi. Megjithatë, profesor Hoti, nga pikpamja gjeografike duket sikur Shkodra mbetet një prej nyjeve më të ndërlikuara hidrike, gati e pazgjidhshme në kuptimin e sistemimit ujërave. Shiko, unë mendoj se problemi ka nevojë për debat. Ka nevojë kështu për shumë prezantime, për deklarime e tjera. Ka nevojë për debat. Populli si në anëgjën atje, ata zonat që janë në ujë, kërkojnë... Po, si, në fakt, i falenderoj për momentin, sepse shoh që i ka një interes për misionin tonë, edhe prej mesajëve që do të nga të dërgojnë, por një pjesë të tyre do të japëm dhe përgjigje besedat fëtuarit tanë. Mjafton të përmendim që gjithë ujnët e Shqipërisë, lumejt e Shqipërisë, hedhin në det 1308 meter kub në sekund. 680 i ka drini dhe buna, në përmjet bunës, kuptohet, hedhin detin e atë. Pra gjysën e prurjeve i ka zona Shkodrës. Asë njëherë nuk është pa realisht si një zonë tipike nevralgjika, e si thoni ju. Ashtë tërësia ujore më interesante, e rëndësishme dhe më interesante në botë. Më ka taku me shoqëru shumë të huj që vindu. Bile dhe të sferave të nënishme të shkencës, jo thjesht geograf, dhe habitin nga kalaja Shkodrës për këte lidhje interesante hidrolike, ku të gjithë objektet ujore nëjkojnë të kënjën i tjetëri. Janë kaq fleksibël, shtoj edhe ujrat në toksore që shpesherë nuk logariten, duen më në konsiderat e lata. Pra, poshë një bërthamë qytetit vjetër të Shkodrës, kryzojnë 4 ujna, Liçeni dhe 3 Lumej. Duke pas parasysh këtë fakt, duke pas parasysh që të gjitha ujnët e zonave malore gravitojnë këtu, e tha, zoni Magjidi, që në fakt janë rrëth 11.000 km katëror si përfaqa ujmëlese e pelgut, dhe 6.000 janë në zonën e Shkodrës. Gati gjysma është në zonën e Shkodrës, e këtyre ujrave që grumullon zonën e Shkodrës. Kena parasysh, bile para një javët... Një lojhinket së në qose për njërë figurative. Para një javët u bo një diskutim këtu për një projekt që kanë fitu grekët, edhe drejtojnë grekët për drinin. Në vëmë pojnë që grekët e përmet prespës, ujrat e prespës, ku më ledhin ujrat e lumejve, prejve, tjera, derdhen liqenin e ohrit, në rukën në toksore për e prespës e prespë është manal, për e ohrit dhe drini zi, që mërë rrugës Shqipëria dhe disa lume e tjerë, pasaj drini bardhë, bashkohen në fjerës e tjera më rralë, pra është një gjatësie jashtë zakonshme në kilometra, po edhe në si përfaqe në kilometrë katëror, që të gjitha efektet i jepë të në shkoda. Atëherë, a nuk duhet më marrë me këte problem? A nuk duhet më marrë me këtë njëje nevralgjike? Dhe bile paradoks, nuk di ashtë dhene me thonë të shikëtu, paradoks marvesht që i bordi kullimit shkon leshë. Shkodra ka Liçeni, ka drinin problematik, ka bunen ma ta problemet e veda, po kirin e gjadrin e ujrat e doksorët shumë ta që i ka, që dalin edhe në bus Liçeni disa, po disa dhe në shtretnit e lumeve. Pra, një tërësie jashtë zakonshme, gjithmonë kanë thanë Shkodra ujnave, dhe nër 5 rajone, në 5 drejtori rajonale, apo që janë bënë këshu, shkojnë lejsh dhe rinë drejtoria ujnave, ose bordi kullimit që quhet këto vitet e fundit, një nga më të vjetrat dhe më aktivet, më të nëgjumet, me qëfar specialistash, me një bazë materiale, apo teknike, që ka pastru kanalet e dyta dhe kanalet e mbla, si që është përshamë mërtemza. Qovë se kena shku në Velipoj shumë vite ma përpara, kena pa eskavator gjatë versë, edhe njënën anë zonë strushit, edhe në anën tjetër, duke pastru kanalet. E sot, kanalet janë zonë. Flitet për mërtemzen. Ashtë e vërtet që aty që nga marja nga avrelet e shirësit,
për me kalu në mërtemës, mërtemës ashtë, po du të thalu mërtemësa, për me bon shkarkim. Po kështu edhe kanali Vilunit, njëkosisht, të dyja bashkë, të dyja bashkë, për arsy se po bojmë këtë krasim. Shkalla beleve, ose gryka beleve, a shkalla beleve që njifët në nëryshe, nuk dzenë ma te përse 2000 metra kup ujnë sekund. Mos harrojmë, se në vitin 1963, drini në gjithë kohën që ka pas mundësi për të matë, ka prurjen historike, e cila dhe në Shqipëri që vëtë prurje historike, 5180 metra kup në sekund. Po përmyrë edhe Shkoder, edhe qyteti i Shkoder, 63-shi, si që ka qenë 1905, 63-shi, dhe sidomos 2010, 2011 që ishin shumë problematike dhe nuk di se sa mija hektar tokë u përmyten e familje e tjera o evakuoni me radhë. Pra, në këtë aspekt, duhen bënë në hyrje konkrete. Pasaj, unë edhe me fermerët, me familjet e veçanta, kishë më thonë edhe ata ka një farë rolit edhe, që në ta ngastrat e tyre, mos të reguen asë kursyn që të sheshohen ato kanalet e vogla me disë ngastrave, për të fitu tokës e për diçka tjetër, se ta shpërblen për të keqë. Pra, edhe ekonomijit individuale mund të bojnë ato tokët që kanë, ato asë sa kanë dorë ata, kanalizimet e vogla, pasaj kanalet e dyta, pasaj kanalet e dreta e më rralë, në mënyrë që të jenë disa masa, për arsy se nuk mund zgjidhen problemi i përmytjeve në Shkoder, në qofë se nuk bëhen investime, afat shkurta, afat mesme, edhe afat gjata. Dhe duhen më marë të tri në konsiderat. Afat shkurtat i ka ndorë dhe naturisht i kërkoj investime pak mundet edhe bashkia, apo qarku më duke qarku reduktu shumë dhe nuk e di se sa. Ashtu po bashkia naturisht. Por nërhyrjet afat gjata, nërhyrjet kapitale, me investime kapitale e themelore, du të i bëjnë qeveria shqiptare. Ashtë ma tepër, që ne nuk dim fort të të reshim fonde, sepse kur vinë punë, shumë projekte janë bënë, shumë të hujë që vinë, plasin më admirim për tërsin, për vlerat që ka tërsia ujore e Shkodrës, se kua ujë është edhe zhvillimi, dhe nuk është rasi që edhe skelat e para, qytetet e para në Shqipëri, në antikitet, kanë qenë buzë ujnave, Botrinti, Durësi, Apollonia, Marov. Po kështu edhe Shkodra, atje, poshtë, tek ujë, shë që janë shumë të interesu, po në anën tjetër, nëse ata shoqërohen me projekte bindëse, ata mund të investojnë. Dhe du të dim të tërheqim investime. Në mënyrë që këtu nuk ecet ma me lafe. Sepse, unë pa përmendje edhe një fakt që ndoshta për dëgjuesit mund të jetë si kuriozitet, buna këtë drini ka kalu herë drejtim plezhës, herë drejtim Shkodrës. Drejtim plezhës, direkt për derdhen Adriatik, herë drejtim Shkodrës. Ka kalu edhe një rrugë tjetër, dhe Gjolulit. Ka kanë rrugë Adrinit. Njënë në anë zona e Pentarit, në anë tjetër pikrisht e zona e Urës Gjolulit, dhe shumë e qartë gryka ku ka kalu Drini. Dhe një pjesë, pasaj në Bunë. Nërsa në 63-shin për me shpëtu Zadrimin, e cila pak përmytet sot, Zadrima. Pak përmytet. Për me shpëtu Zadrimin, u nërtu arginatura gjatë mjetë pistull dhe e gjithë Drini kaloj në Bunë. Kaloj në Bunë. Duket nërlikuar edhe me shumë. Dhe ajo që i flasim të sëtë për Bunën, Drini ka mush munën. Deri e sidomos para ndërtimin ditë të centraleve. Ku ka pas i sa lagji periferike të qytetit Shkodrës që janë fornizu me drunë direkt, nuk kanë blej drunë, nuk kanë pas triska drunë, që janë fornizu direkt me trupa, edhe trupa, drunë. E qëfar do materiale që sildin në të rjedhin e tyre natyrore? Dhe në vitin 1910, pra Buna, kjo Drini qau një degë dhe erdhe në Shkodër në 1858, një koincidencë duke të është edhe foto e aparë e fototekës Marubit, Pietro Marubit, fotografia aparë në Balkan, nështë edhe ma gjanë, edhe e pasirohet problematika që në 1910, një inxhinier francez Briot shtronë problemin e thellimit Bunës. Pra Drini e ka mush për një 50 vjetë, 1858, po themi 60, 1910, në yllin i dritës, a shëshprehun shumë qartë, yllin i dritës, i vitit 1913, inxhinier Brioti thekson që qeshtja e drinit, qashtja e drinit, e shkurën gegnishru, a i autori, dhe thëtë të thëllojmë Bunën. Para disa vitesh,
pikrisht shumë bukur, kryetari I qarkut me iniciativin e tij në atë kohë, zoti Maxhit, bënë një si thosh një konferencë shkencore ta qyrë në Mirfield, edhe me të huaj italianë e tjera për përmbytjen në zonën e Shkodrës. Edhe në koincidencë tham që pikrisht në 2010-ën tham është 100 vjetori I atij projektit I thanjes së Briotit për me thellu bunën. As nuk u thellu në kohë të zogut, as më përpara që jo, as në kohë të zogut, as në kohën e monizmit, as në kohën 25 vjet demokraci, nuk u thellu buna, as nuk u bua as një nërhyrje në bunë. Përveç sa të sekcu dhe vazhdo në më të sekcu, dhe as më ushtu shtrati. As më ushtu jashtë zëgoni shumë nga nërtimet, që nuk mungojnë të tila, shkojnë deri edhe në grëpderdhje të bunës. Qoftë nga pjesa e krahut manga e Shkodrës, në Velipoj, qoftë nga manga e Ulqinit, që është manga e djathtë e grëpderdhjes bunës, ku atje ka ngulime, e ka nërhyrje, janë bua shumë klube, shumë restorante, gjatë gjithë kësaj kohë nga Shkodra deri tutje, duke kriju edhe disa gadishuj artificial që e kanë mushtu. Mirë po, sekcu po, mushtu po, uji spytken, uji shkon aty ku, ka që e faj. Me gjitha duke qëndruar të kjo, Zotit Cumu, duke pas parasysh edhe diskutimet e sotmet për projekt bugjetin e 2017-ës për bujqësin që vetë Ministri Panariti, a mendoni që duhet një vullnet politik, kam parasysh për pavarësisht se jemi në kulmin e kësaj situate, qeveria shqiptare, të thanë, krahasim me 2016-ën, ka ullur, të pakën si pas dhenave vetë Ministrisë Bujqësisë, me 0,52% fondet për bujqësinë. Naturisht, ne kemi artikulu edhe me kërkesat tona, por edhe bashkit tashma, të cilat kanë mate për kompetencat e sistemet e drenazhimeve apo të shkakimeve të urave, kanë ngritur më të madhe kërkesën për investime të tilla në sistemin hidraulik të gjithë zonës. Pavarësisht se një pjesë e kanaleve kanë kalu tash në pushtetin vendor dhe pushteti vendor ka marrë bashkia me sa mbi një ka bërë përmirësimin e shumë kanaleve në zonat ndryshme aty ku kanë qenë më problematike pra këto mujt e fundit që janë bërë shumë punime përsëprap kanalet e mëdha cilat janë si thush zgjidhen problemet kryesore ato prap mesin problematik ka thonë një plan për ndërhyrje me mjetet mëdha, janë sigurisht edhe baza makinarive, shpresojmë që do të jenë kështu. Por gjithsesi, me të përgjegjësia e qeverisë qendrore për zgjidhje probleme të tilla që bashkitë nuk kanë as kapacitetet, as rresurset për të zgjidhur. Qoftë nga ana menaxheriale, qoftë nga ana fondeve, këto janë probleme të cilat Ministria e Bujqësisë, Ministria e Përgjegjësisë duhet që të zgjidhin këto probleme hapasapit. Një lloj mënyre, a mendoni që si njohësi mirë I pushtetit lokal ka qenë parakohshme kalimi I këtyre enteve po e quaj, të cilët kërkojnë jo vetëm kapacitete, por edhe fonde të mëdha në drejtimin e bashkive? Përvoja e muajve të fundit ka treguar që bashkia ka pas, domthonë ka një dinamik të menaxhimit të këtij sistem, edhe vetë investimet që janë bërë në qoftë në dajs, qoftë në pjesën veriore në komunën Rrëthina, sepse edhe aty ka probleme, ne përmend vetëm zonën depresive, por mos harrojmë se ka edhe probleme të tjera që lidhen edhe me vetë depozitime që nuk kanë bën fare me sistemin e digave, por po përmendni për shembull zonën e Mishkodrës, duke filluar te rezervuari I Shtodrit, që është një rezervuar artificial, apo një tjetër që është në Bardhanjor, është një kanal, kanali Rrogamit që furnizon pjesën veriore të Shkodrës, shkon deri në Malcitë të Madhe. Të gjitha këto krijojnë problematika të caktuara në raste të rreshjeve dhe të grumbullimit të ujit. Dhe për këtë janë bërë përmirësime të disa kanaleve, të cilat kanë zgjidhur në mënyrë të përkohshme problemet, por duhet patjetër një investime kapitale nga ana e qeverisë që të bëhet një rregullim me kapital edhe me zgjerum. Sidomos në kanalet e mëdha ku pushteti vendor nuk ka asnjë lloj mundësie që të menaxhojë domosdoshmë. Është edhe ndarja kompetencën ligjore, por edhe në aftësitë financave nuk mund të shkojë në orë. Sidomos prej mesazheve që vazhdojnë të vinë
një pjesë e madhe e të prekurve nga përmbytja, sidomos në zonën e Vukatanes, Obotit dhe Moriçanit, theksojnë që ose vendosin pikrisht fajin po aqyt e shkarkimit. Për shembull, një shikues prej Vukatanes thotë që drini ka qenë normal dhe bashkë me prurjet e gjatrit, më pas për 10 minuta është rritur niveli dhe modesht të kaloja, thot, me not, me tufin e baktive në zallin e Vukatanës. Ndërkohë që tjerë, se thanë, në botë thojnë, vazhdojnë, se thanë, pavarësisht se shirat kanë pushuar, vazhdojnë të kemi vetëm pak centimetra të lëvizë niveli ujit. A që thot, edhe ju pak më përparë. Pra, lëdojnë, ka, se thanë, kjo rrezikshmëria prej përmbytjeve, është më tepër eminente se sa ajo e rreshjeve? Një nga problemet kryesore është, mendoj unë, edhe shkarkimi i pa kontrolluar apo ose grumbullimi i ujërave mi kuota, mos respektimi i nivelit të hidrocentraleve, duke i te mbushur ato dhe në momentet që ka prurje më të mëdha, ato më njëherë hapen pa marrë parasysh, pa njoftu në shumë raste. Thojnë që jena duke shkarku rreth 2000 m3, por në fakt janë të shkarku 3000 m3. Kështu ka ndodhur faktikisht, duke rillon shumë drejt ati banorit nga Vukatana, apo ana Malit, apo Dajqa, apo Berdica. Unë po marrë shkasë edhe nga zoti Magjitsungu, ku është dëshmitar i investimit dikon të 14 km arginatur në njësi në Dajq, apo ish komuna, ku unë kam kërku, disa herë me ministrit Panariti kam kërku një fond për mirëmbajtje, sepse nuk është thjesht qështja me nërtu diqka është shumë e rëndësishme dhe për me e majtë një vej për artit, me shumë e dobishme, shumë e cjensishme për njësi në Dajqit, nuk kam një fond, nuk ka një fond bashkia Shkodër sot për të mirë majtën. Nevojët janë jashtë zakonisht ma, bugjetet janë jashtë zakonisht limitume dhe gjena për akti faktit, si që po flasim këtë moment. Kanë qenë deri dikut mjaftushme, sepse lezoj për disa shikuesve, një mesajt cilët thonë ju falenderojnë kuptimin me punën që është bërë gjatë verës, që është përqendru kërësisht të kanalet kulluese. Edhe ka disa, duke qenë se normalisht ju drejtojnë edhe ju drejt për drejt, ma te për në duke ju falenderuar, mesajt e cilët thonë që nëse në bashki tjera kanë lyer kopështet dhe kanë dalë gjithë ditën në televizor, tu kam pastruar kanale dhe prandaj nuk kemi pasur asë mbytur dhe asë dëmtime shumë të mëllasi në zonat tjera. Bashkia Shkoder, me njëherë mas miratimit bugjetit, jashtë përveshur punës, në disa njësi vendore ku për disa vjetë, dhe në më thanë, nuk ka është ndërhyrë, ka ndërhyrë në kanalet dyta dhe në kanalet treta, me aqë mundësi sa kena pasë për, por njëkosisht duke shiku dhe ndërhyret ma emergjente. Kjoft në Gurdzi, kjoft në Berdic, kjoft në Dajq, kjoft në Rethina, edhe në disa, në këtë moment që flasim, falë ndërhyreve që janë banë ko, kena si përfaqe toke apo hektar toket më pak të përmbytur. Do të vijojmë, kemi mbyllur këtë pjesë të parë të emisionit tonë, dhe për para se të kthejmë në pjesën e dytë, kemi mjaft të interesuar në lidhje nëse duhet lajmëruar apo ekziston një kod ligjor që sidomos banorët që janë nën digat e hidrocentraleve të kenë një lloj edhe mburoje ligjore në kuptim për sa i takon drejtës informacionit. Me përgjigje të kësaj pyetje dhe me mesazhe që shumëta që na kanë ardhur për shikuesve tan, do kthehemi pas pak minutave publicitet. Jemi rikthyer sërish në studio me të ftuarit tanë, pikrisht me profesor Hotin, zotin Cungo dhe zotin Darajali, duke diskutuar për situatën e përmbytjeve dhe atë që sa po thamë për para se të kishim ndërprerjen publicitare, një pjesë e madhe e shikuesve tanë, sidomos prej zonave të përmbytura, vendosin deri diku gishtin e përgjegjësisë të keq menaxhimi i shkarkimit të prurjeve të prej digave të hidrocentraleve.
A duhet ketë një loj mburojt apo një loj, mund themi, një loj sjellje tjetër, një loj informacionit më përpashme apo një përkujdesi për këto banor? Unë do të thojësha që duke u marë shumë me drinin, me rëndësysh në vitin 1970 dhe kam pasë mërojtë diplomet dikur në Tiranë, në diplomet e para që u patenë unë degën tonë, edhe vazhdimisht e kam mjek në dinamik, më ka interesu. Ashtë edhe problematike, se është problemi edhe sot. Shërët. Ka pas një regulore të digave, që një tetor, 37 shtator, një tetor, me kenë në gatishmëri për të prit për juve në rreshjeve. Sepse në Shqipni, nga tetori, deri në fund të marsit, nga i herë dhe në prill, kalon 82% e prurjeve, që janë rezultat, sidomos i rreshjeve, sepse është periudha e lagështë e vitit. 70% rreshje vinë, po ka dhe furnizim nga ujët e në toksor. Kështu që duhet pa tjetër të respektohet rregulloria digave. Në të 25 vjet, pambarësisht nga qeverit që i kanë shku kanorë, absolutisht të kanë ndjek me rigorozitet a niveli ujërave të liqene. Në shkuptim, ndjekja nivelit, duhet bërë për ditë rëzikë dhe për shdoorë. Si puna ati të smuni që i venë termometrin për me pa se si po shkon temperatura, ashtu nëse e blenë kjo krasim, ashtu edhe majtjen e digave, sepse nuk lidhet me thjesh me prodhimin e energjis elektrike që i prodhon kjo shteti dashtun, dhe që e ka artikullin kryesor të eksportit, të ardhënat kryesore në Shqipëri, njësh është nga shqitja e energjis elektrike, pra na i bajnë që i thotë popullit tama. Dhe kur vjen fundi, pa llogarit fare se çan jet në Shkodër sidomos. Për ata banorë që pothuajse për çdo vit nuk ka problemi se kanë shpëtu sa herë pa hyrë ujin në shtëpi apo diçka tjetër. Tu ka radhë pjelloria toks, se dikur ato lirohet nga uji, po hajde gjeni nutritet, hajde gjeni lëndë ushqyese. Atë lymin ose po i themi në mënyrë vulgare atë unërin e tokës. Pra absolutisht duhet me pa në kompleksin. A që më të epër, duen me ditë edhe disa parametra. Kret në në Shkodrë, duke për fusha mirë fillët, duke për jashtu kodrat e bushatit, bërditëset, bëltojset, të zonës tjetër, atje, përshamu, ajo, e zefjana e bushatit, 80% është në nivelin 0 deri në 2 metrë. Pra, me një pendens, jashtë zakonisht dëvogël të ullët. Duhet më paska, parasysh këtë fatë. 80% e në Shkodrës është me kuota 0 deri në 2 metra, mi nivelin e detit. Vetëm ky fakt, ose liqeni, kjo lumi buna furnizohet nga liqeni, shkarkon liqenin, po në momentet saktuara, ai e shkarkon, liqeni shkarkon edhe shumë më atë për vru ujit, sepse gropa liqenore atë zanë. Pra këtu një nërhyrje në një nga objektet ujore, pozitive, jep efekt edhe në objektet e tjera ujore, sepse është tërsi ujore me lidhje hidraulike që ndikojnë të njëri tjetër. Ashtu sikur, çdo nërhyrje, pa kriter, çdo nërhyrje, po e themi, kështu, e impaktet negative umane, jep efekt edhe për tjera. Konkretisht, ne themi bypassi, që Silvist është disa vjetë për aty a kriju një mikrorelief pengus për gropën e Liçenit, është vendos në gropën natyrore të Liçenit. Pa mërësit që do matë, ka disa projekte për me deviju nga ajo që ka qenë për para, si ide, plus kësaj, janë kriju disa mikroarginatura, mërënda për mërënda gropë që qenit me hedhje, me meturina. Shqipni që farë matë mas zukë kashës. Në to shpijat e të janë në busë li qenit, ose disa kanë bërë edhe në shtratin e vjetër, në shtratin e malë li qenit. Se li qenit ka dy shtretën, shtratin e cekët në verë, edhe shtratin e malë. Në kohën e rejshëve në kohën e dimit. Nërtesat e pa numër të që janë banë, ku shëtë disë sa qimëra familje që jetojnë atje, në gropen ku ka kënë historikisht gropa natyrore e ujrave maksimale të periullës dimit. Pra nëna, është një baterdi, për gjithë do ditë hidhen me tonina. A ba një, si thush, një landfill, kështu po e thejmë, i ligjërum, ku njerëzit me makina, me karroca, me tjera, shkojnë e hedhen atje me tonina. Që edhe afer pedonaljes në Shkodër. Të pedonalja, aty afer për balë asaj që në e qujnë bezisteni, a kriju një trekant i ujnave të vdekuna që hidhin meturina aty. Mushme meturina, plastike e tjera gjera. Të gjitha këto,
mikojt, sepse valët e liçenit, si do që nuk janë shumë të mëdha, tanto materiale, tanto i bartin, i dekantojnë, materialet i imta, i dekantojnë në dhe sekcojnë. Kja njëna anë e të sekcimit. Anë tjetër, mos harrojmë, se është edhe cilësia ujit. Ka një ndotje të jashtëzakonshme të ujrave nga këto metjet e detergenteve edhe nga këto plastike që janë shumë problematike sot në botë. Bile kishte një emision që 90% e hedhjeve, e mbetjeve në oqeanin botëror sot, në detet e oqeanit, 90% janë materiale plastike. Pra, do më fanë, duhet me pa këto punë qysh heret dhe me rigorizitet shkarkimin, bile nga herë e shkarkojnë edhe natën. Vetë nata ka njësoj panikut në vetë vedi. Apo ja. Plus edhe uji që i vjen natën dhe rritet nga 20 cm ose 30 cm me kam njek pikish në zonën e Obotit, atje në një rast edhe Samrishin, në Samrish, ku ishte rrit, pastaj arginaturat, unë thash edhe herë po përsëris. Arginaturat vetëm ekzistuesit i rregullojmë. Ka nevojë për arginatura të reja. Ka nevojë për zgjidhje të reja. Për shembull, një variant që më ka pëlqyer nga profesor Farodin Hoxha, është një nga ato, si thush, firmat matë në gjumën Shqipëri edhe në Evropë, bile edhe ma gjanë, ka kënë në komitetë nërkomtare, minister i ndërtimit dikur e tjera tjera, po ingjiner, apo hidroteknik, ai ka dalë të propozimi që pse të mos kthehet një pjesë e drinit për Lezhë. Edhe vitalizon Lezhën, dhe nuk e lën Lezhën mos një kanal i mafkullus, se në të vërtet drin Lezhë si rrjedhje ujit e fuqishme nuk ka sot. Ai mledh, është një kolektor i madh i mençur, edhe mledh ata ujnat e projtën e nënshatit e disa gjana tjera gjatë rrugës, dhe mbetet ashtu. Pikisht rrëma ujit edhe vitalizon, edhe e zbukuron atë rajon, hek nga rkesën shumë të Shkodrës, bile shtyn aluvionet. Në qovë se do tjetë një rrëm ma fuqishme ujit, që mund tjetë përshma një nivelin 25 metra kub në sekund, me satarisht, si mas një studimi që a bon, aja shtyn edhe aluvionet edhe pastron gryken, grypverdhin e drinit vjetër në gjirin e drinit që quat në rishe, apo jo, atje. Pra, ka një seri variantesh, ka një diagnoza në përgjësi është bon. Edhe unë kështu e kuptoj emisionin tuaj, jo për me përcaktu diagnozën. Diagnoza është bon. Diagnoza përsëritet prej vitit në vit. Problemi është marrja e masave shumë të studiume tja. E kam ngrit, nuk di, besoj që ja vendi sonte, e kam ngrit edhe në një takim, në vitin 2010, erdhi një nga ministrat e qeverisë shqiptare, atëherë u caktuan me detyra me shkune për të gjitha rrethet, ku kishte, mbile më kujtohet, Zoti Basha ishte në Dajqe, ku dyrën, ministri i arsimit këte nga qyteti Rrëthinat edhe erdhi në universitet. Edhe tha, të ngrihet instituti për ujnat. Ne në fakt e kishim sektori biologjisë Liçenit Shkodrës. Në pikë pamjen kam vështrimin e kimisë, biologjisë, bakteriologjisë, etjera, etjera. Dhe u fatë fuqizohet, me të madhe. U bën një projekt nga universiteti, dhe nuk u zbatu. Sot ka met një institut, sa për emën, me 3-4 vetë, shumë të nërgjetë, shumë të aftë për të punu, po duhet mështetje, duhet projekte, duhet mështet me projekte, duhet fuqizu baza materiale, logistika, aparatura, e jo t'jenë Tiranë. Jo t'jenë Tiranë. Sepse këtu çdo gjë a përqendru në Tiranë. Gjeoshkencët, në qovë se mund të themi këshu, vulgare e ka hangër dreqi. Dikur kemi pas një institut prestigjës të hidrometeorologjisë. Sot janë bashku tanë të Universiteti Politeknik, duke me nëmë dhe me që ta lidhim shkencën me mësimëdhanjen, edhe kur vjen fundi, efektiviteti të tyne në teren, nuk, ashtu si qashtë dhe sismologia. Kemi pas qendër sismologike. Dhe në këtë kuptim, unë mendoj që ka ardhë koha që instituti studimeve të ujnave du tjetë pranë universitetit. Je vetëm për me zgjidhe me ndihmu problemet e Shkodrës, po edhe universitetit për t'i dhënë pak karakter praktik, pak karakter zbatus, e jo të metet si teori apo thjesht me studime, me libra, me artikuj e tjera. Është e mujtun. Shkodra ka universitetit, ka kimistin, ka geografin, ka biologun, ka ekonomistin, se duhet në drejtori, në të institut, duhet edhe ekonomist, ka juridikun për ligjet e mjedisit, dhe duhet një hidroteknik, nështë duhet edhe një inxhinier pyesh, e tjera, tjera, në mënyrë që të jetë një studim taman dhe makinerit e gjithë. Jo vjetëm, vjen një kolanesi, po përmend një emrin të përqen, shu, i hapur edhe për të konkretizu,
vjen bjen aparatin, sa herë që ka përmytje, nga gjeoshkencët, vjen e bjen aparatin me vedi, e bajnë mandaj me makinë e qojnë Tiranë. Nuk shkon kjo, nuk ka sens. Apo, në Zvicër nuk janë tanë në Bernë, kërë qytet. Në zonën malore, dikut, Zërihut është instituti I zonave malore atje. Pra në I Shkodrës, Shkodra I ka ujnat, Shkodra, përveç atë që falë bordi gullimit, edhe një institut prestigjës që të marrin përsi për me zgjith probleme, të financohet mirë, të ashtu, sepse gjinën pare. Një ashtu si shkojnë delegacione, o të qeveris, o të parlamentit, ose të presidencës me grupe të moa, në nëmë që mund të shkojnë grupe pak matë reduktume, apo jo? Një pjesë e këtyre parave shkojnë për këtë qëllim, ose edhe për qëllime tjera, për emergjenca, për bujqësinë, për njëra, sepse 50% e popullsisë sot është në zonat rurale. Megjithatë, se duke kalu prap tek, po e quaj tek personazhet që vuajnë këtë përmbytje, mjaft për e shikuesve tanë, zoti Derraxhet, thonë që këto vite e fundit na ka munguar informacioni ndryshe prej më përpara. Për shembull, shkruan që prej spatharit e deri në kuq janë 12 tufat mëlla me bakti që kullosin Bregdrinit, edhe nuk na kanë lajmëruar këtë rradh, na kanë gjetur të papërgatitur. A duhet të na lajmërojnë më përpara shteti? Ligjërisht, ose duhet mirë koordinim qeverisë qendrore, qeverisë lokale, dhe ketë një koordinim shumë të sakt dhe informacioni të jetë në kohë reale, arsyeja është që mi parapri gjanav dhe mos nëllëna para faktit si që thëtë vetë banorit që jam I pa informum. Kjo është shumë shqetësuese. Nëllë, ka nëllë dhe ka nëllë edhe këtë herë. Jep shumë drejtë. Kemi evidentu një gjatë tjilë dhe kjo ka ke një defekt. Ne kemi reflektu dhe në mbledhët e komisionit e emergjensëve në prefekturë, që nuk ka pas një situatë parashikume të tjilë nga keshi, nga strukturët që drejtojnë menajimin e kaskades të lumit drinë. Nuk janë përgatit në kohë për të bërë shkarkimet e nevojshme, duke sen se të shqerë përmërsua dhe rjeti sinoptikës, rjeti parashikimit të kohës, në manë farë teknologjisë, lidhë satelitore, mërinë që të parashikohet edhe 15 ditë për para dhe 20 ditë për para. Pra, kjo nuk ka nuk. Dhe kuptohet që duhet me gjithë defektin të ato që menajojnë kaskadën. Në të rrështë janë marrë ato masa drastike, të thoja, shkarkimeve me 2.000-2.200 metrë kubë në sekundë, të cilët kërëjojnë probleme. Fati u përmendu që ka qenë edhe nivelli pasjus lisenit shumë poshtë, për shkak të thatësinë së verës, edhe nuk kena pas një lisen të ngritën, sepse nështë pasojët du të ishin ma drastike. Por kjo të dëmëhen, uj ka rrëjën në drejtim të lisenit, edhe lisenit ka kenë një rezervë madhe për të mush, edhe për qmangë ato që mund nëllëte në rrjallën e bunës edhe në përgjatë arginaturës e dajqit. Por, duhet ne vazhdimisht kemi kërku këto ditë që tjenë matë kujdeshëm në menajimin e niveleve të liseneve qoftë firëzës, qoftë komanit, qoftë të vavdajnësit. Kjo kuptohet ka pastaj edhe si thush, burimit tjera, është lumi gjatë që edhe është një lumë shumë I fuqishëm, lumi kiri që përmendëm për para, dhe duhet merën parasysh të gjithë të elementet, të gjithë të faktor që sjelin, që mbledhen në mbun ato sasi të konsiderushme që shkaktojnë të fatkesi. Pra duhet një sistem menajimit, gjithashtu, gjithmonë në planet e menajimit të situatave të pritshme përmytjes, kena pas edhe sistemi e sinjalizimit. Pra ka skener, të përgatitun që fillon të sinjalizimi, të lidhja me që nga aty ku merret informacioni, nga qendra kombëtare e emergjencave, nga strukturat që menaxhojnë kaskaden, në përmjet prefekturës, pastaj shpërdoret në mënyrë kapilare, në bashki, dërë të kryplesë, kryedestart, si quen të fshatrave, dhe strukturat përgjese të zonës të manë që janë afër banorëve. Kjo për të marrë masat, që qoftë përgatitjes si thush për ato tokat cilët mund të përmyten, qoftë për rrujtjen e njerëzve, të kafshëve, etj. Si mund të përqendrohesh tek, do të lidhja në fakt me njëri tjetrin dy mesazhe, një informacion që vjen pikërisht me raportin e keshit për ditën e hënë, që thotë që të tre hidrocentralet punojnë me kapacitetet plota, niveli I shkarkimit
Pra, bëhet fjalë për ditën e djeshme, ka qenë 1900 metër kubuj në sekundë, dhe po ashtu punon me kapacitet plota dhe eksporti. Ndërkohë që lexoj edhe një, pra është material fotografik, pikërisht një dokumenti të keshit për ditën e djeshme. Po lexoj edhe një të një banori, jam një banor nga ana malit fshati Goric, aktualisht Goric. Komplet token e kam të mytun, jam të pagu 25.000 lek kamat, plus që hargjojmë tjerët, ujna ka shplat token dhe prodhimi ka me kene edhe maj pakt, a duhet me nga të më shpërbly dikush? Pra, a mundet kemi një loj koordinimit me disë, se thanë, përfajsuzet banorve që është pushteti vendor, pra qeverisja lokale edhe... Unë thash që është në hyrjet e misionit, thash që po bëhet ciklike të shma. Mërëna një sezonit, ti përmytë të toka 4 herë, ose 5 herë, apo 3 herë, a i do të ketë prodhim të arritë zero, do të ketë kosto jashtë zakonisht mua, të cilat do dalin me humje. Nuk ashtë një herë, si që e përmeni profesorin e rumë, në 69, apo po bëhet në njërë ciklike, dhe kjo nuk ashtë përfajet të reshjeve, si që tojmë, po kjo ashtë pikërisht përfajet të nivele firës, apo rezervareve, u imblelse. Dhe me shumë drejt e i banori atje ka shumë drejt që janë kohet, që shqetsohet, sepse a i sakrifikon jashtë zakonisht nga pasoria ati për të investu, për të punu me mënyrë të nërshme dhe mënyrë drejt, edhe na për po gjanë hyqë, ja qojmë krejt mundin dhe krejt sakrificat e ti ja qojmë në ujë. Në gjithat, egzista në një përvojë e keqe, do të thoi, e? Ashtë edhe ligjit digave, kena dhe përvojë atë ma përparë për të 2000 që dëmë shpërblimi vazhdojnë rrët. 29% vetëm tokave bëjësore, nuk ashtë marë asë një cindark nga orendi shtepjaka apo banesat, pa logarit në njësi ndajqë, apo ishë komunë ndajqë, shumë banor atje janë rikëthyrë nga emigracioni dhe kënë sjallë një kulturë, kultimimin e bimve dekorative. Unë njafë dhe di shumë vetë që atje kënë falimentu për shkakt përmytjeve të her pasershme, kënë sakrifiku 20 vitë në emigracion, kënë ardhë për me investu, për me punu në vendin e tyne dhe sot janë falimentu, janë detyru të emigrojnë për sëri. Nuk ka zgjidhje kjo. Mendoj që duhet me kenë të mirë koordinume, të mirë studiu me gjanat dhe të shikojmë mënyra fatgjate, mos të shikojmë gjanat, si më thonë, sot për nesër. Kjo është mendimi im dhe kjo është mesazhi im. Fakt, si thonë, ajo që farë shohim është, në qofë se bëjmë një loj prognozit edhe për kohen, prognoza për jasaj që farë ndodhë, e kam fjallin për, sidomos për banorët e zonave dajqit, cilët nuk e kanë marë bënë që edhe ju vetëm dajqit. Zonës dajqit, po e kam fjallin zonave të përmbytura, pra që logaritit një faturë deri mos gaboj tek 5 milion eurot si dëmë shpërblim që keshi, shijet që sidomos këto vitet e fundit asë që bëhet fjallë dhe nuk diskutohet. Kështu që një lojë mënyrët situata, ju vetë me reshjeve, por dhe situata po e quj prognoza... Janë më dy herë dhe dhe në më thonë, përveç si që nërhyni prefekti për të bërë, si më thonë, lamin e borgjit me borgj, shumë banor atje i kënë pas dytërim energjin elektrike pa pagume, po një kësisht edhe keshi ka pas dytërim për mjë pagu, dëmë shpërblimet për pasuet që ka pas, dhe ashtë ban një farë rakordim me faturat, por a ditë sot nuk kena investimet tjera, sepse ka shumë njerë që atje i kënë pas lekujdu me gjitha dytërimet kërshi keshit, dhe keshit nuk jashtë përgjizmit njëjtë në monel. Dërkohë që mjaftë banorën janë shqetsuar që përveç përfajsuesve, të thonjë, në fakt përfajsuesve të komunës, pra kanë fjallin duke qenë se ndarja rejë territoriali të kanë, pra të kenë bënë me përfajsuesit e bashkisë Shkodrës, të thonjë, asë një prej qeverisë nuk interesohet përse të kanë fati tyre. A kemi një loj mungesë interesit, apo është mund tjetë më atyre perceptim i momentit i këtyre banorëve? Me thonë drejte, nuk ka një interesim, me thonë,
taman saktën, nuk ka një interesim për ata banorë që sot ndodhen nën prezencën e ujit. Nuk ka, dojnë një farë shtetje, dojnë një farë e sigurie që të japim aty në banorëve që vazhdojnë jetën normalisht. Kjoftë edhe një mështetje financiare, kjoftë edhe një mështetje për faljen e taksave, për një periull të caktu me kohet, apo një skem nimet, në kjo se kjo bëhet në njërë ciklike. Fakt është detyre qeverisë që të marrin masa, të vlerësojnë ato dame, në folme për profilaksina dhe për marrën e masa e paraprake, por kur nëllë është detyre qeverisë që të vlerësoj damet dhe të shikoj njërën e kompensimit të këtyre dameve. Sepse, natyrisht, këto banorë nuk kanë asnjë faj, nërsa se man mund thot përmendat e vësi janë bërë shpit, afer ujt, apo diçka tjetër, parë se përrep, toka bujësore është aty, toka është e klasifikume si tokë bujësore, nuk është tokë pa frut, në rrasit kur toka, si thush, degraduat edhe është tokë pa frut, edhe ka bonitet të ullët, atëherë merren masa për të tjetërsu, dhe me thanë edhe si zanë katastralë. Por, për drejsa në kena se marrë këto toka, të cilët janë toka prodhuse, natërishë që do merren masa që të dashpërblyhen si pas ligjit përkatëse. Kjo pas e ka të bajnë me dëmanë masa tjera ligjore, qoftë me vendimet të këshillit të ministrave, qoftë me vendimet të drejtorive të ministrive të linjës, për të bëhë vlerësimin edhe për të esë pastaj me procedura. Shohim tani se si do të procedojmë. Zoti Cumo, duke qenë se kam edhe një mesazh për një specialisti të kësaj fushë, a është vërtet që, thotë, sidomos në periudhën e qeverisjes Partisë Demokratike, ka pas investimet shumëta në argjinatura, por duke qenë pjeshme, se ta ndërhyrja ka qenë jo aq efikase sa është pritur? Unë mendoj që ndërhyrjet kanë qenë plusisht efikase. Pasi, në momentin e parë, në 2010-2011, është pasi prioritet, forcimi edhe përmirësimi i sistemit mbrojtës të bregut të anës majtë të bunës, aty ku kufizohet me komunën e Daqit, pra fshatrat, shirës, dorazjat, shirës, dherë në pëntarë. Dhe kjo a ba me standarte bashkohore, është një vepër e qëndrueshme. Fakti si këtu nuk kemi pas, dhe me thanë, asë një, si thush, damtim gjatë saj periudhe, fletë si aty a ba një investimi qëndrueshme. Por kjo, fatkesisht, nuk ka vazhdu në tarme. Kanë qenë, janë ngritë probleme dhe tezat tila, që të thellohet lumi buna, të thëllohen kanale të rëndësishme, si që përmendë kanale e mërtemzës, të banë përmirësime të tjera në segmentet të ndryshme të tjera, në gjykdardhin e bunës, ku në 2010 në është banë një nërhymje emergjensit, për zbankimin e mushive të asaj zone, është punu me drakë disa ditë. Që ka kanë nërhymje shumë e gabume? Ka kënë nërhymi emergjente. Shumë e gabume, sepse pjevës pendenca duhet respektu pendenca bunës në përgjë dhëtë imaginë. Duhet respektu pendenca bunës dhe jo të hapet një grope malë atje nga fundim me demek se u pastru. Aja duhet marë gradualisht. Aja nuk ka dëmanë, për momentin e ka zilë sepse ishte nërhymi emergjente. Por, fatkesisht, këto investime nuk kanë vazhdu. Edhe sot në jena të përbalë një situatë dhe më hanë që nuk përbalë. E ka gjenë një shohë me më shmendën e të në banorëve se përbohet diqa, edhe për 2-3 dita më shpra pa ja dhe ka shku. Jo, nuk me lejse më shë, aty ka pas një thëllësi që ka shku se ma nivele të pa besushme, nështë e një metar i zysë, pra në gykë dardhën e bunë së flitet. Nështë sot nuk ashtë e situatë, se ma në ka në shku situata, nuk ashtë për me ardhë në drejtim të... Duhë në gjithë rrjas. Të mërëndësis, dhe me thanë, të lumit buna. Kjo fatkish nuk ka vazhdu. Tha që në njëherë si jo gjithë zjanat banë për njëherësh, ashtë banë sistemi mërëndjes, do t'ishtë banë sistemi thëllimit, do kishtë nërhymit veçanta në zona të nërëshme. Duhet me banë me logaritje këto punë. Nuk ka asë një nërhyrje pa logaritje.
Ka thënë populli më 100 herë, e prej një herë. Të gjithë duhet të dinë se pasqyra e liçenit të Shkodër, ku del buna është 5 metra e gjysëm, mi nivelin e detit. Dhe niveli i detit atë 0 metrë absolut. Apo ja, buna 24 km. I takon për çdo 1 km mesatarisht tendenca 12 cm e gjysëm. 12 cm. Pra ne duhet me respektu këtë, unë bile nuk e që i thëllim, unë e që i pastrim më aluvionit. Pastrim më aluvionit, sepse duhet ruhet e apendenza, duhet ruhet karakteri fushor i lumit buna. Bile shumë diskutojnë personat që meren me turizmin, me mujt me e këthy në funksionin e lumrimit, si që ka kënë digur. Aba, e populli duhet din, digur ka kënë mollu e bunës, te ura e bunës. Mirë po, ma vojtë, më nëzina dhe dhe në mërapa, nuk e rëdhen gjithë ata objektet e mëdha, anjet e mëdha në bunë. Në botë, të skella o botit, më ndhej ka në ardhë, se ishte mund është bunë, shumë. Më ndhej ka në ardhë me mjetë e matë vogla, pjesë materialet që shkarkoshin ose nalëshin dhe të skella e o botit. Shë që duhet pa tjetër me logaritje të sakta, me mendimin e specialistëve, ekspertëve, se në Shqipëri. Është kriju një mani që politika i din tonë. Politika ka arritë edhe të një, po i themi, absurditet, dikush, ex-ministr, që ka nëra borë dhe një metrë kub borë ka 5 metra kub ujë. Që pale 5 metra kub borë, a ka në pojo një metrë kub ujë. Pra dhe më thanë, unë thash një absurditet, një rast të shkëputur, por që duhet pa tjetër, edhe këtu mund ishte në inxhinier hidroteknik që Shkodrës nuk i kanë mungu, 2-3, në inxhinier hidroteknik, për me dhënë disa mendime, për me dhënë disa zgjidhje dhe për me kenë modë besushëm edhe për ta njerëz aty, se ata shtetet, qeverit, i kanë, janë bosh dhe në fytë, po i themi me ata banorë. Kanë gjithë zgjidhjet pjeshme që i tha Gjevalini, jo kështu në nuk rajnë kolej, sa kalon me kamione për nëjma, për 2 kile voj, për 3 kile makarone e për diçka tjetër, nga vitin vit e sa herë që pa ka për mëtje, ma mirë, bënë disa nërhyrje diku, cilat janë zonat ma nevralgjike në Shqipëri, se po nga këthet edhe jugu problematik tësh, po këthet edhe Shqipënia mes me problematike që s'ka kënë, se Shkodra e ka provu ujin, e po provën prapë. Të pakten, pika ma nevralgjike sot është zona e ullët e Shkodrës. Pra nëna duhet një studim i qartë, duhet projektet sakta, qarta, sepse edhe projekte ka pas, edhe mështetje financiare ka pas, pa kanë kënë parciale, nuk kanë kënë nivellit, për shamu investime, themelore, kapitale, që du t'i bëjnë regull, normalisht, qeverit e vendit tonë, bashkë me të hujë e me tjerë, sepse tu ka dhe i problem. Na problemet e hujënëve nuk i kena me dyrë të mullëna. Absolutisht duhet logarit edhe Macedonin, duhet logarit edhe Malinizi. Qa bënë Macedonia? Në kohën që ka përmytet më dha në zonën tonë, apo jo, aja hapa ta kampatat në strugë. Dhe dërë për interes vetë, si interesën asaj, dhe e mënë po thuj se të pa nërë shumë nivellin në lisenit ohri. E t'ja nepton drinit zi, mërë dhe ata lume tjera se derdhën e dy hidrocentrali në zonin e Afrokufirit, hidrocentrali Mavrovës edhe hidrocentrali tjetër ku fornizon Radika atje, edhe vinë në Shqipni bashkë me atë projnë e Korabit, Veleshica, Grama, që janë a Molla Lurës, nga krahuj tjetër, po këshu drini i bardhë ma ta Bistricat e Panumër, ta Deçanit e Pejse, Bistrica e Prizrenit e Mëral, të gjitha këto gravitojnë në Fjerës dhe pasaj nga Fjerës e Tjetër, operohet sot me kuotën që thot maksimale deri në 290-296 fjerëza. Nuk logaritet që kuksi i vjetër është mush me baltë. Dhe më thonë, mund kemi një 3 metra aluvione, sepse fjerëza mushet ma kolej, ma shpejt ma aluvione, se mushet vaudensi, që ka një kunor shkëmbore gëlqerore, edhe komani që ka një kunor shkëmbore gëlqerore, ka edhe për arsyt munges komunikacionit, pyjet janë më dëndëna, e kemi pa kur kemi kalu me traget nga komani për qëku në Fjerës, kështu që Fjerëza duke qenë me hapsin më të madhe të liçenit, dhe me zona shpesherë me kuotat ullëta, dhe me përbamje geologjike të nëryshme, agentet e jashtën, erozionja shumë më i fuqishëm,
sepse dhe popullësia ka qenë shumë, si thush, agresive, shumë ekspansioniste, kërshi premje zdrojnëve për nevojat nërishme për djegje e për tjera, vide ma parë, po edhe në ditet e sotshme që ka problematik, sepse një nga arsyet kryesore, një nga dëmet kryesore, u shton edhe erozioni. Pasaj, kur thamun të logaritit, nuk logaritit sot nuk din kush në thonë, se dhe gjeoshkencët nuk e kanë situatë ndorë. Sa bjen të ura gjadrit, lumi gjadrë, atje për të hajmelit. Abe, sa bjen prurje, sa bjen kiri, dakot mesatare 15 meter kub në sekund e ka kiri. Po kiri, kiri dhe shpesht, kiri është i pa besë, ka thonë Shkodra. Gjithmonë, domthonë, pjesa juglinore e qytetit. Pasi kur themi shkarkohen portat, nuk e vetëm shkarkimi i portave, për cilët janë plëtsisht dakot, që nuk bëhet ato ishim të tre në unison për këtë punë, por do të llogarit edhe prumjet që ka, sepse kiri vjen më herë, po kështu gjadri. Plus kësaj, sa sjellin inerte, kur kush nuk ka bën studim se sa inerte sjellin që e kanë zharborizuar krejt zonën e Drinit deri në Shkodër, apo më inerte, qoftë gjadri, qoftë Drini sepse qoftë kiri sepse janë jashtë kaskadës. Dhe jashtë kaskadës nuk ka matje, nuk ka llogaritje. Mi po këta janë kaq të ndeshme, sa duhet një kompleks dhe me pa gjithdo segment, pa neglizhua zjan. Kjo nga gjanët ma madhore, dherë të gjanët ma dvogle. Kemi mbritur kështu dhe në fund e emisionit tonë, në limitin, kemi të kaluar madje disa minuta limitin tonë kohor, do të falenderoja shumë të ftuarit e nderuar, profesor Hotin, zotin Cungu, zotin Darajati, ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues, ju falenderoj gjithë ato të cilët kanë sjell mesazhin në emisionin ton. I kërkoj të falur një pjesë të madhe atyre që një lloj mënyre drejt për drejt nuk i kemi lexuar mesazhin, por besoj që pyetjet i kanë marrë prej përgjigjeve të ftuarve. Ju kujtoj që kjo emision ritransmetohet nesër në orën 13 dhe gjithashtu mund ta shihni edhe në faqen tonë të internetit. Së mbetet gjithë tjetër veç se t'ju uroj natën e mirë dhe miru të akoshim të martën e ardhshme.